Tani pyetja shtrohet. Juri Kim ka certifikuar vjedhjen e Edi Ramës në 2021-in, që do të thotë nëse zgjedhjet janë vjedhur, i bie me këtë logjikën e Berishës, Lulzim Basha ka fituar. Atëherë pse ankohen për Bashën, do të thuash? Pikërisht, pra. Në qoftë se Juri Kim pas ka certifikuar zgjedhjet vjedhura, kjo do të thotë që Lulzim Basha ka fituar zgjedhjet e 2021 dhe Berisha duhet t'i kërkoj falje dhe ta kthejë si kryetar partie. Ose Lulzim Basha ka humbur dhe Edi Rama ka fituar zgjedhjet legjitime. Pra, këto të dyja nuk shkojnë me njëra tjetrën. Janë dy teza kontradiktore. Berisha duhet ndaj me veten e vet. Në 2021 ka fituar PD-ja apo ka fituar PS-ja? Në momentin që Berisha thotë që Partia Demokratike do jetë në zgjedhje, domosdoshmërisht, me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe me zotin Ilirian Cilibash, i cili bëri të qartë duke i lënë 48 orë kohë secilës palë, secilës PD, asaj që ka vulën dhe asaj që nuk e ka. Po mbi të gjitha do ndalemi bashkë tek të dy raste, tek e para, Partia Demokratike e Bashës që e ka vulën dhe pastaj tek Berisha. Çfarë i mungon një partie që gjykata i jep vulën dhe legjitimon për të regjistruar dhe ku qëndron ngërçi i Bashës? Mendoj që Partia Demokratike sot nuk ekziston. Që do të thotë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet t'i vlerësojë të barabarta të gjithë partitë. Ligji për partitë politike përcaktojnë qartë se si duhet funksionoj dhe të organizohet një parti. Një grupim politik nuk mund të funksionoj në kaos dhe në anarki, sepse konsiderohet veprimtari e paligjshme. Sot Partia Demokratike, unë nuk po ja vë emrin, kemi një parti me tre kryetar. Sali Berishën, Enkele Delebej, Lulzim Bashën. Një parti me tre kryetar, një parti me katër kuvende, një parti me pesë grupe parlamentare. Gjithë të cilën nuk e lejon ligji Republikës Shqipërisë që e kanë votuar këta deputet. Në qovë se do ishte një parti tjetër, e vogël, e re, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do e lejon të hynte në zgjedhje. Dhe nuk ka pse të privilegjoj dhe të përkëdhel Partinë Demokratike kushdo qoftë.